Horoskopi ditor e premte 2 prill 2021. Dashi, në parim dita e sotme do t'jetë mirë dhe pa probleme të mëdha. Planetët do t'ju krijojnë kushtet për t'i sqaruar të gjitha mosmarrveshjet që keni pasur prej kohësh. Beqarët nga ana tjetër do të kenë mundësi takimesh, por do të hezitojnë ndërmjet dy personash. Mendohuni mirë për para se të vendosni. Sektori financave nuk do të ketë asgjë për t'u shqetësuar. Demi, me partnerin do të kuptoheni më së miri gjatë kësaj dite. Të dy do të jeni edhe më tolerant dhe të kuptueshëm. Kjo do t'ju afroj edhe më tepër. Beqarët me shumë gjasa do të fillojnë histori dashurie sekrete me persona që në fakt nuk ju përshtaten sa duhet. Në planin financiar duhet të jeni më të organizuar në mënyrë që të mos keni vështirësi as më vonë. Binjakët, pritet të ketë ndryshime pozitive gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift. Do t'i kuptoni gabimet që keni bërë dhe do t'i gjeni një mënyrë interesante për të kërkuar falje. Beqarët do të mundohen gjatë gjithë ditës të gjejnë personin e duhur, por edhe sot do të jenë të pafat. Në planin financiar duhet të tregoheni të matur në mënyrë që të mos keni vështirësi. Hua nuk duhet të jepni askujt. Gaforia. Do të ketë disa probleme të vogla sot në jetën tuaj në çift. Nëse jetoni bashk, mund të ngatëroheni për çështje parash. Ndërsa, nëse jeni ende më vete, do të keni mosmarrveshje për shkak të xhelozisë. Prandaj, duhet të tregoheni të kujdesshëm. Beqarët nga ana tjetër do të kenë një ditë tërësisht ndryshe nga të tjerat dhe do t'ju duket vetja si në ëndër. Edhe në planin financiar do të arrini të stabilizoni situatën. Luani, duhet të bëni çmos gjatë kësaj dite për të pajtuar me partnerin dhe për të krijuar një klim sa më harmonike. Me patjetër, duhet larguar rutina. Beqarët nuk do t'jenë ende të bindur për të krijuar një lidhje dhe nuk do të përfitojnë nga mundësitë që do t'ju jepen. Në planin financiar do të jeni të zotët dhe do e menaxhoni me shumë maturi situatën. Gjithçka do t'ju shkojë më së miri. Virgjëresha, ndikimi shumë pozitiv i yjeve do e bëj jetën tuaj në çift edhe më të bukur sot. Tensioni do të shuhet dhe gjërat do të marrin një tjetër rrjedh. Beqarët duhet i mendojnë mirë gjërat pozitive dhe negative të një lidhje, para se të hedhin çfarë do lloj hapi. Mundësit për takime do të jenë mjaft të mira sot. Financat do të jenë delikate, megjithatë, me pak maturi mund të arrini të stabilizoni situatën. Peshorja, yjet do e mbrojnë gjatë gjithë kohës jetën tuaj në çift sot. Do të jeni sharmant dhe sensual me partnerin dhe do të dashuroheni ashtu siç vetëm ju dini. Beqarët ende nuk do e bëjnë për vete personin që kanë pëlqyer prej kohësh dhe kjo do t'i mërzis pa mas. Nëse doni që financat të jenë të mira, duhet me patjetër të shpenzoni më pak edhe për gjërat e domosdoshme. Akrepi. Të dashuruari do të kenë një ditë edhe më pasionante dhe më të gëzuar. Gjithçka do të shkojë si e kishit menduar. Do të ndiheni të plotësuar. Beqarët nuk duhet në asnjë mënyrë të ngatrojnë dashurinë me punën, sepse mund të kenë probleme në të ardhmen. Për financat do të jetë një ditë me fat. Përfitoni për të kryer shpenzimet tuaja më të domosdoshme. Shigjetari. Sot partneri juaj do t'i jap prova shumë të qarta për dashurinë e tij, të cilat do t'ju bëjnë të ndiheni krenar. Gjeni edhe ju mënyrën e duhur për t'i shprehur atij më tepër ndjenjat. Beqarët do të kenë takime, por nuk do të jenë të bindur plotësisht, nëse ata do të jenë personat më të përshtatshëm për të krijuar një lidhje. Për financat duhet të përkujdeseni më tepër. Hiqni ndonjë para më njan, me që gjendja juaj është e qëndrueshme. Briciapi. Ditë jo shumë e qëndrueshme kjo e sotmja për të dashuruarit. Nuk do të merreni vesh siç duhet me atë që keni në krah, dhe kjo do të sjellë shumë vështirësi. Beqarët do të jenë më të gatshëm për të filluar një lidhje me çdo që mund t'ju dalë përpara, pa menduar se edhe mund të lëndohen një ditë.
Për të përmirësuar buxhetin, mos dëgjoni shokët, por flisni sa më parë me specialistët. Ujori. Mos u tregoni shumë posesiv në jetën tuaj në çift, sepse mund të krijoni probleme të kota me partnerin. Merrini gjërat shtruar dhe shfrytëzoni momentin. Beqarët nuk do të jenë as sot me fat dhe do të mbeten sërish vetëm. Është e kotë të bëni edhe sakrifica të mëdha. Financat nuk do të jenë as pak në gjendje të mirë, prandaj duhet të mateni përpara se të kryeni çfarë do lloj shpenzimi. Peshqit. Qielli I dashurisë do të jetë pa asnjëre gjatë kësaj dite. Askush dhe asgjë nuk do t'u aprish harmoninë dhe bashkëpunimin që ka ekzistuar për disa kohë. Beqarët do të kenë një ditë të zakonshme, por në mbrëmje mund t'ju ndodhë diçka që as vetë nuk e kishin menduar. Përfitoni. Për financa do të jetë një ditë e qetë dhe pa probleme serioze.